Ramofton qytetarët në sheshin Skënderbej. Çfarë do të ndodhë më datat 16 dhe 17 nëntor? Kryeministri Edi Rama ka nisur këtë të mërkur me anë të një ftese drejtuar qytetarëve. Në ta i fton që në 16 dhe 17 nëntor të bashkohen në sheshin Skënderbej, ku do të mbahet takimi madh për bujqësinë. Ai bën me dije se njerëzit që punojnë tokën do të jenë në shesh me produktet më të mira të tyre. Me ftesën për të mos humbur këtë takim të madh për bujqësinë, me njerëzit që çdo ditë punojnë tokën dhe që në datat 16 dhe 17 nëntor do të jenë në sheshin Skënderbej me produktet e tyre më të mira shqip. Ju uroj një ditë të mbar, ka shkruar Rama.